emisarve amerikan e evropian për dialogun Kosovë-Serbi, presidenti i kësaj të fundit po u tregon se me çfarë epitetesh e quajnë në publik. Por, kur e nis takimin me ta, Aleksandar Vučić duket shumë serios. Një ditë më vonë, në një adresim të jashtëzakonshëm, Serbi tha se dyshja diplomatike Matthew Palmer dhe Miroslav Lajçak do t'i bëjnë presion palës kosovare, sidomos në raport me respektimin e objekteve e pronave të kishës ortodokse serbe që janë në Kosovë. Jesu, ju to nema nikakve sumnje. Ata ja kanë tërhequr vërejtën Prishtines dhe këtu s'ka asnjë dyshim. Matthew Palmer ka qenë shumë i fortë në këtë çështje. Para së gjithash, ne biseduam për manastirin e Deçanit, sepse është më i rrezikuari dhe palja e Kosovës nuk do të zbatojë vendimet e gjykatave të veta. Vučić thotë se mund të ketë reagim të ashpër të serbëve në Kosovë e çdo kund tjetër. Nëse, sipas tij, ka tendenca për të marrë trafostacioni vallaç që ndodhet në Zubin Potok. Ndërkohë, ai e ripërsëriti se nuk nënshkruan ujdi për njohjen e pavarësisë së Kosovës, nëse Serbia nuk fiton diçka. Duhet diçka që asnjëra nga palët të mos fitojë gjithçka. Edhe njëra, edhe tjetra palë duhet të humbë diçka dhe të janë njëjtë të pakënaqura. Pra, kjo do të ishte kompromis. Sipas Vučić, është çështje ditësh kur do të thirret takimi mes tij dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Bruksel. Në këtë rreth të negociatave, ai thotë se është gati të bisedojë për personat e pazgjetur, ndërsa kërkon që të bëhet hetim i veçantë, për siç pretendon, morgun e spitalit të Prishtinës, ku thotë se janë qindra mbetje mortore të pa identifikuar. Vučić bëri me dije që Serbia zor se do ta transferoj ambasadën e saj në Jerusalem, më një korrek, ani se vetë e firmosi ujdin në shtëpinë e bardhë. Nuk ka asnjë përparim sa i përket bartjes së ambasadës së Serbisë nga Tel Avivi në Jerusalem. Në këtë temë jemi në bisedime të ngushta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Nga ujdia e Washingtonit, shqiptarët s'kan përmbushur asgjë. Njohja e pavarësisë së Kosovës nga ana e Izraelit ka ndryshuar shumë çka. Si derivat i marrëveshjes së 4 shtatorit 2020, Kosova ka nënshkruar njohjen reciproke me Izraelin dhe ka vendosur ambasadën e saj në Jerusalem.